Arieta Troshani, mes pedagogëve, drejtuesve të pushtetit vendor dhe studentëve, ka prezantuar platformën e saj për drejtimin e Universitetit të Shkodrës për 4 vitet e ardhshme. Gjatë prezantimit të platformës së saj, ajo fillimisht është ndalur tek rëndësia e kthimit të Universitetit të Shkodrës si qendër e qytetarëve të Shkodrës, por nga ana tjetër, ka evidentuar edhe disa prej objektivave të saj sa i takon mësimdhënies, por edhe rëndësisë dhe rolit të studentëve. Kemi punu shumë në Fakultetin Ekonomik përse përket çështjeve të cilësisë, janë artikulu, janë debatu, kemi diskutu, si të përmjërsojmë cilësinë në mësimdhënje, kemi arrit që të tërheqim edhe fondet të Komunitetit Europian për të përmjërsu cilësinë në mësimdhënje. Ky është një proces i përmjërsimit të vazhdueshëm, jo çdo gjë është perfekte në fakultetin tonë, e po kështu jam e bindur në çdo fakultet, ne do të gjejmë mundësitë se si të përmjërsohemi, por gjithmonë unë konceptoj në këto mundësi si për mu përmjërsu në oportunitete që do të krijojmë ne për stafet. Cilësia kërkon dhe oportunitet, kërkon infrastruktur, kërkon mundësi të kualifikimit të stafeve. Ku ka çalu puna, si mund t'i ndihmojmë ne stafet në problematikat që kanë dalë? Kjo do të jetë fokusi i matjes tonë me treguesit e performancës. Të punojmë për Universitetin e Shkodrës në mënyrë të tillë që të kemi një imazh të një standardi të lartë në të gjithë komunitetin e qytetarëve të Shkodrës. Jam quajtur dekanja studentëve. Kam fituar nga studentët dhe do të punoj dhe më shumë. E kërkoj shumë votën e studentëve, shumë simbolike për mua. Dera ime ka qenë gjithmonë e hapur për studentët. Ato asnjëherë nuk kanë hyrë nga sekretaria, por direkt e zyra ime. Ashtu siç shumë e rëndësishme është forcimi i partneriteteve që ne kemi pas tradicionale me të gjitha institucionet publike, ashtu siç edhe ato private. Arieta Troshani vjen në këtë garë me një eksperiencë të gjatë mbi supe në drejtimin e Fakultetit Ekonomik të Shkodrës, ndërkohë që të mërkurën, pedagogët dhe studentët do të zgjedhin edhe kandidaturën më të mirë.